Rreth 400 çështje kanë mbetur pezull pa u shqyrtuar në gjykatën e apelit Korç. Shkak për këtë gjendje është bërë mungesa e kuorumit në seancat e ndryshme. Si pjesa më e madhe e gjyqtarve, janë shkarkuar gjatë procesit të vetingut. Për kryetaren e komanduar të kësaj gjykate, Etleva Temo, situata mbetet e vështirë. Ajo thot se po përpiqen të gjejnë zgjidhje duke bërë zëvendësime me gjyqtarë të rrethëve të tjera me qëllim gjykimin e çështjeve më të ngushtme. Ta gjyqtarë janë caktuar deri në datën 31/7/2020 me periudha 10 ditore. Pra në momentin që vjen një çështje karakteri të ngushtshëm, ne më njëherë kontaktojmë me gjyqtarin i cili është në përbërje të trupës gjykuese të gjykatës së apelit, duke vijuar mandej me gjykimin sipas afatit të caktuar. Në gjykatën e Korçës momentalisht ushtrojnë detyrën 2 gjyqtarë nga 6 në total, ndërsa numri i dosjeve vijon të shtohet. Unë nuk mund ta themi sa mund të zgjas. Pra nuk është një proces dhe në këtë proces nuk mund të vijë afate kohore. Nëse do të kishte 2 trupa gjykues permanent ose 6 gjyqtarë siç edhe kanë qenë në këtë gjykatë, puna do të vijonte më normalisht. Pasi gjyqtarët e caktuar nga gjykatat e tjera të apelit ushtrojnë funksionin pranë gjykatës, pra do të thotë kanë një ngarkesë çështjesh në atë gjykatë. Por gjykata ka edhe problemin e mungesës së byzylyqeve elektronike. Kjo ka sjell kufizim të dënimeve alternative. Duke patur një mbikëqyrje elektronike, gjykata mund të caktonte më tepër dënime alternative pasi kontrolloi më shumë ekzekutimi i dënimit me një nga dënimet alternative, qoftë edhe me mbikëqyrje elektronike. Për shkak se personi i cili pajiset me këtë pajisje është i kontrolluar dhe në kohë reale në lidhje me vendodhjen e tij. Mungesat e byzylykve në këtë gjykat vijojnë prej 2 vitesh, ndërsa ende nuk ka një përgjigje nga Ministria e Drejtësisë se kur do të mbërrin pajisjet e reja të mbikëqyrjes elektronike.